Ajo që është dukshëm, edhe më përpara dhe madje më përpara, të paktën për sa i përket pëlqyeshmërisë, zoti Llapaj është i pari. Është i pari dhe meriti konstante. Është i pari dhe konfirmuar, dhe konfirmuar në mënyrë të vazhdueshme. Pyetja e madhe është që jo vetëm për zotin Llapaj, po edhe për zotin Qori dhe zotin Shabani, sa potencialisht do kenë mundësi ta përkthejnë pëlqyeshmërinë në votë reale, për arsye se votuesit ta janë. Votuesit ta janë në Shqipëri. Unë besoj që pjesëmarrja në Shqipëri është shumë e lartë. Do në rastin ne nuk mendojmë për diasporën, për votën e diasporës, do thotë që votuesit e partive ekzistuese duhet heqin dorë nga sjellja e mëparshme, pra që kanë votuar PD-n, PS-n, Partinë e Lirisë apo ndonjë parti tjetër dhe të votojnë këto subjekte të reja. Ky konvertimi nuk është i thjeshtë si ushtrim. Ky është si me kalu Ylberin. Ylberin nuk ke thënë dot, po që realisht është kuptimin metaforik. Nuk është ushtrim kaq i thjeshtë për arsye sepse është sjellje e kalcifikuar, e ndërtuar në kohë dhe varet se si do interpretohen fund fare. Po pse i ndave Llapaj, Qori dhe Shabani dhe nuk ka të njëjtën karakteristikë, po themi se zoti Shehaj, pa qartësi për përkthimin e pëlqyeshmërisë në votë zoti Shehaj. Zoti Shehaj ka përshtypjen se ka tipologji tjetër, ai nuk është le të themi një përfaqësues si një subjekti që vjen si anti-establishment, një subjekt i ri, parti e re, lëvizje e re, që nuk ka qenë përpara pjesë e diçka. Zoti Shehaj ka qenë kandidat për kryetarin e Partisë Demokratike, deputet në disa legislatura, do të thotë që ka një adresë të saktë nga ka ardhur si pikë origjine dhe si target në një farë mënyrë për mbështetjet e tij potencial. Unë besoj që teorikisht paktën, a mbetet për dupar nesër. Po sigurisht. Raporti midis pëlqyeshmërisë dhe votës, teorikisht paktën duhet ta ketë më afër ose le të themi marrëdhënie më të afërt tek zoti Shehaj, për arsye sepse ka një adresë më të qartë se nga buron, nga vjen si origjinë, nuk ka nevojë të shpjegohet. Ato që shohim sot si pasaport politik për Shehaj, ka një pasaport politike të ndërtuar në kohë. Të ndërtuar në kohë, kështu që teorikisht duhet ta ketë marrëdhënien ndërmjet pëlqyeshmërisë dhe votës më të afërt se sa në tre raste të tjera. Gjithsesi mbetet për të parë se është spekulim teorik. Edhe një gjë, edhe një fjali tjetër, thjesht për të kuptuar se sa e vështirë është të hysh në tregun politik. Zoti Shehaj ka që në 2015-ën, 2017-ën deputet, përfaqësues kryesor, 10-15 përfaqësues kryesor të Partisë Demokratike, kandidat për kryetar Partisë Demokratike dhe kishte 25% të votuesve që nuk i njohin. Mendoni se sa e vështirë është për një subjekt të ri, për politikan, le të themi që futen vonë në tregun politik, që s'pari ti njohin. Dhe pasaj fakti që i njohin, jo domosdoshmërisht është mbështetje. E kuptoj. Po fakti që të njohin pakun, kush je, çfarë përfaqëson, çfarë flet, të bëjnë lidhje midis asaj çka thuhet edhe imazhit të edhe shehë nuk e kishte të vogël le të themi mos njohjen. Po ndryshe nga tre përfaqësuesët e tjerë politikë. 45 qori. Ishte 25 diçka përqind. Pra 25 pikë më të ultën nga pra 9 vjet bëhemi sot deputeti i parlamentit shqiptar, një ndër 10-15 personazhet kryesor të Partisë Demokratike këto 9 vjet. Në tjetër nivele me Llapajin. Po shiko,